Antarësimi në Bashkimin Evropian duhet të jetë e ardhmja e përbashkët e Kosovës dhe Shqipërisë, ka thënë presidenti Bajram Begaj gjatë vizitës në Gjilan. Mesazhin e dha gjatë adresimit në ceremoninë e organizuar nga komuna, gjatë së cilës ju nda titulli qytetar nderi për kontributin e dhënë në shpalljen e pavarësisë dhe ndihmën e tij gjatë luftës më 1999. Begaj tha se Shqipëria do të qëndrojë afër Kosovës edhe në kohë paqeje. Duam të jemi pjesë e Europës sepse i përkasim asaj me vlera dhe në histori. Ne jemi europian në shpirt, në traditë dhe në kulturë. Jemi një popull që beson te demokracia, te drejtësia, te liria dhe te vlerat euroatlantike të një shoqërie të zhvilluar. Shqipëria dhe Kosova duhet ta shohin të ardhmen në një rrugtim të përbashkët drejt integrimit europian. Kryetari i Gjilanit Alban Hyseni tek e falenderoi presidentin Begaj dhe e dekoroi me titullin qytetar nderi, tha se ndihma e Shqipërisë është jetike për Kosovën në proceset integruese. Në këtë kohë, kur Kosova po konsolidon shtetësinë e saj dhe synon të bëhet pjesë e familjes evropiane, roli Shqipërisë si mbështetës e fortë mbetet jetik dhe shumë i rëndësishëm. Në kuvendin komunal të Gjilanit shprehën falënderim ndaj Begajt edhe përfaqësues të partive politike në asamble. Ne kemi parë një udhëheqës që kupton historinë tonë si udhërrëfyes për të ardhmen, një president që Kosovën e ndjen si pjesë të pandashme të shpirtit shqiptar, nuk jeni vetëm një mik, për një vëlla që jep dritë në fenerin e bashkimit. Tashmja jonë na ka mundësuar të jemi kështu të bashkuar, duke kujtuar gjithmonë ata që u sakrifikuan për bashkim. Sigurisht jemi të vetëdijshëm se duhet bërë hapa të tjerë të mençur drejt bashkimit tonë. Duke shpallur presidentin Begaj si qytetar nderi, ne afirmojmë edhe njëherë lidhjen tonë të pathyeshme me shtetin am. Në këtë vizitë Begaj do të qëndrojë 2 ditë në Kosovë. Ai do të zhvillojë takime edhe me përfaqësuesit më të lartë shtetëror.